Luizeli bën të lotoj sërish një shqiptarit të tërë. Ja çfar ka bërë ai këtë herë që ka marrë vëmendjen e të gjithëve dhe ka marrë zemrat e të gjithë nënave kryesisht, por jo vetëm atyre. Ai ka publikuar ditën e sotme jo si rrallë herë, sepse këtë gjë e bën shumë shpesh, por ditën e sotme ka publikuar pamje të cilat janë mjaft të bukura për të ndjekur. Me një prej fansit e tij më të zjarrt është një djalë i cili e ndjek Luizin në çdo video që ai bën, madje ka treguar se personazhi që ka dashur të publikoj në këtë momente është një fëmijë, i cili ndryshe nga të tjerët ka aftësi të veçanta, pra është më i veçantë se fëmijët e tjerë, dhe këtë e bën atë akoma më të dashur. Luizi ka treguar gjithmonë se ka një dobësi kundrejt fëmijëve, e sidomos fëmijët që kanë aftësi të veçanta, aftësi ndryshe dhe më të bukura, më të dashura se gjithë fëmijët, të cilët mbase në një ditë apo një tjetër nuk e bëjnë. Ndërsa këto fëmijë janë kaq të veçantë sa çdo ditë e jetës së tyre dhurojnë shumë dashuri dhe janë shumë, po shumë për tu duar trokitur, falënderuar dhe përkushtuar gjithë vëmendja që prindrit i japin dhe shoqëria që duhet i japin.